Mirë të ndëruar shikues jeni me edicionin e lajmeve të orës nëndë në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Agencia Statistikave të Kosovës fillon procesin e registrimit të popullësis në vend, i cili do të zgjas dheri më 7. mbëdjet maj. Pjesmarja në registrim kërkot me legjë, teksa në rast refuzimi mund të penalizohen në shumën prej 30 dheri në 2.000 euro për personë. Agencia ka njëftuar se informacioni mbledhur gjatë registrimit të popullësis do të shërbejt si bazë për vendimare kritike që prekë gjdo aspekt të jetës nga kujdesi shëndetësor, arsimi, zhvillimi infrastrukturës e deri ndarja e burimeve dhe planifikimi i politikave. Gjithashtu, Agencia Statistikave ka shpreur mirnjoje për angazhimin e stafit prej mbi 5.000 personave dhe të shtetarve për një bashkëpunim në një moment kësh, ku gjdo person ka randësi. Edhe sot, Kuvendi vendi Kosovës do të mbaj seans plenare, ku ka vetëm një pik të rendit të ditës, ndërka që djetë deputetet kanë themeluar Komisionin Hetimor për tekstet shkollore. Nga 82 deputet prezent, 57 për tyre votuan për e 4 kunder. Para prakisht për këtë kërkes të pdk pati shumë debat mes deputetve të pozitës e opozitës. Ndërko, as pas takimit të tret me ndërmjecimin e bashkimit Evropian në Bruxelles, Kosova dhe Serbia, nuk pajtuan për një zgjidje pas regulores së bëqëkës mbi përdorimin e valutave. Kosova dhe Serbia nuk ja dolën të gjejnë një zgjidhje kalimtare për zbatimin e rregullorës së Bankës Qendrore të Kosovës. Ishte ky takimi i tretë i krye kryenegociatorëve në mëtim të gjetjes së zgjidhjes për popullatën e prekur. Kësaj radhe ndërmjetësi evropian Miroslav Lajçak doli me një zgjidhje të konsoliduar, të cilën duket se ka pranuar pala kosovare. Fatkeqësisht edhe sot kemi pas dallime të mëdha, përderisa pala kosovare ka diskutu për opcionit se si qytetarët sërbë mund të marrin në bështetën financiare edhe me të nga Serbia, po alja kanë punuar si avokat të poshtan s'ka bankës dhe gjithë kohen kanë diskutuar se si të regulohet licensimi i kësaj banke, e cila nuk është as kompetenca, as interesi po alive të involivuara këto. Emisari Evropian për dialog Miroslav Lajçak si zakonisht të prononcua vetëm në përmjetë të rjetëve sociale. Paralajmërojit e i kalimin e hendekut dhe konfirmoj se bisedat e ardhshme, do fokusohen në propozimin evropian. Rëth ofertës së lajqak, delegacione do deklarohen formalisht në takimin e radhës. Krye negociatori sër Petar Petkoviç tha se Beograd insisto në licencimin e bankës e postës, mirë po si pas krye negociatorit Kosovar, licencimi nuk është pjesës gjidhje së ofruar nga Miroslav Lajqak. Uh, ligjeresht në Kosovë nuk ka përstans ka bankë uh, dhe një nga principit e dakorduar është që zgjidhja të siguroj legitimitet në tërsin e saj, dhe mirë të qka që nuk është legitime, nuk më tjetë pjesë e zhjitës. Edhe me ndoë që kjo është bërë qartë, po serbe dhe gjatë jave së kaluar, e sot në mënyrë shumë të qartë anë nga Zoti i Takimi i radhës i krye negociatorve, i katërti me radhë ku trajtohet e njëjt atem, do mbahet me 18 pril. Do jetë mbase edhe takimi i fundit, ku do shqyrtohet regulorja e bëqëkës. Sot janë bërë 25 vjetë nga masakra e rezalës së skënderajt ku nga ushtria dhe policia serbë u ekzekutuan 98 shqiptar banorë të rezalës dhe fshatrave për rreth. Një piesë e trupave u gjendën në rudnitës të rashkës dhe u dërzuan familjarëve. Më 5 prill të vitit 1999, serbët rrethuan shtëpite këtyre familjeve dhe pushkatuan po të gjithë burat dhe djemë të rinë. Nga masakra e rezalës, vetëm tre persona kanë shpëtuar të gjallë. Kjo masakr konsiderohet si njëndër masakrat më të pamëshirmshme gjatë luftës në vendin tonë. Policia ka konfiskuar dy prona në Mitrovicën e Veriut që ishin në pronsi Milan Radojqicit për gjegjes për sulmin terroristën 24 shtatorit. Gjithashtu, ati është konfiskuar edhe një pron tjetër e paluajqme në komunën e Zubin Potokut. Aksionet i ka konfirmuar Veton Elçani, zëvëndës drejtori policis për rajonin e Mitrovicës Veriut. Ndërko, Ministre Adrejcis, Albudina Hadjiu, ka njëftuar se 31 mjetët transportuese të konfiskuara në Bansk i andën për shfrydzem policisë e Kosovës. Ajo shprehur e befasuar që ende nuk ka aktakuz për Milan Radojqicin. Një lichen në Bavaritë Gjermanis ka marrë një në gjyrë të jarzakon nga një loj bakterje ky liçe i kthyer në Vjollc është bërë aktualisht atraksion në rajonin e Bavarisë. Ngjyra ka ndryshuar si rezultat i bakterieve. Spektakli zakonisht mund të ndodhë një herë në disa vite, ku hera e fundit ishte në vitin 2020. Parakusht për shfaqen e bakterjeve, si pas shkencës, është që të ketë pak oksigen dhe squlfër në uj, pasi në kushtet të caktuara, bakterje dalin në si përfaqe, ndërsa koordinimi i temperaturës, erës dhe dritës do të ndikoni në gjyrë. Në këtë drejtim, është gjithashtu e pa mundur të parashikohet se sa do të jeti dukshëm spektaklin atyrorë. Shumë të interesuar kanë ma tashmë rrugën drejt të në ditët e fundit, dërsa nuk ka ndo një rezik shëndetsor për njerëzit apo kafshët, pasin dryshen nga disa alga në liqene, bakterit e purpurta nuk prodhojnë as një toksin. Të ndëruar shikues në dosët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshim!